Publikohet fotoja e 26 vjeçares që u përdor si karem nga Viktor Marku. Është publikuar fotoja e Adiola Lakrës, vajza që sipas policisë dhe prokurorisë së Tiranës, dyshohet se ka shërbyer si njeriu që ka thirrur për takim Hekuran Billën, të vrarë në 11 qershor 2020 në zonën e Kristalit në kryeqytet. Lakra ka pasur komunikimet e fundit me Billën, person ky që është ekzekutuar me 19 plumba automatiku MP5. Që ditën e ngjarjes, vajza është shoqëruar në polici dhe ka thënë shpjegime rreth lidhjes së tyre, ku ka pranuar afrimitetin që ka pasur me viktimën Billa. Por lënia e saj të lirë ka bërë që policia të mbajë në mbikëqyrje duke kryer përgjimin e saj. Vetëm pas 15 ditë ndjekje dhe verifikimin e kësaj shtetase, policia dhe prokuroria e Tiranës janë bindur se Adiola Lakra, e dashura e Hekuran Billës, ka bashkëpunuar me Viktor Markun dhe Sebastian Malin për të ekzekutuar Billën. Nuk dihet me saktësi se cilat kanë qenë veprimet e 26 vjeçares, por dyshohet se ajo ka dhënë informacion tek Sebastian Mali dhe Viktor Marku për vendodhjen e Hekuran Billës. Kaq ka mjaftuar që policia dhe prokuroria të urdhërojë arrestimin e Adiola Lakra, e cila pritet që në ditët në vijim të dalë para gjykatës së Tiranës, për të njohur me masën e sigurisë arrest në burg.